Njerëz internetës e YouTube-sa, por sidomos ju jeni shikues të Report TV. Emisioni sotëm është shumë i bukur. Jo, unë nuk e di nëse do të jetë i bukur emisioni sotëm. Garantoj energji sepse kam ardhur në një vend që ta ngre zemrën pesh. Ata aty brenda, më shumë se çdo gjë tjetër, dinë se ç'është energjia dhe ritmi. Dhe ata janë kërcimtar të rrugës. Por i till nuk është Tan Brahma. Tan Brahma në njohin të gjithë sepse ai nuk është më thjesht një street dance, a i merë pjesë në shumë dhe shumë spektakle televizive, mëson shumë, po shumë këngëtare se si ato t'interpretojnë në videoklipet e tyre. Tan Brahma, më besoni, është një talent të cilin unë e njoh që kur kemi qënë të 2-14 vjeç. Detajet ne do t'i mësoj më mirë këtu brënda. E jani të shikoni një program totalisht të ndryshëm. Si më keni ardhur, apo jo, ju kam ardhur unë. Dhe më thënë, nuk më keni ardhur juve mua, po ju kam ardhur unë juve. Tan Brahma është pjesë e nostalgjisë adoleshensës time, sepse... Kemi një që njëmja. Sepse kemi kaluar momente fantastike për ata që i përkasim brezit tonë, kur kemi qenë vetëm 15 vjeç, apo më të vegjël akoma kemi qenë. 96, 95. E, tani jemi bërë të gjithë me fëmijë, po s'ka problem, ne dëshirojmë që fëmijë tanë të bëjnë vetëm gjysmën e qefit dhe të kujtimeve që kemi ne të asaj kohë. Tani, unë jam këtu për ty ekskluzivisht, pavarësisht se ti ke këtu balerinë. Ajo që më pri mua shumë përshtypje është që janë shumë profesionistë. Shumë faleminderit. Tani, ti e ke nisur si një street dance. Street dance, break dance, street dance. Por ti sot je imazh i këtij lloj zhanri, kësaj lloj muzike, por je edhe një balerinë i Mirfield, ku merë pjesë në shumë spektakle televizive, shumë këngëtare, përgjithsisht femra, ndoshta dhe meshkoj, këtë nuk e di, vinë edhe i marin mësimet nga ty se si të levizin në për videoklipet e ty. E shumë e drejtë, në ratë parë falimderit që erda. Unë erda me qefin më të madhë. Pashtu, sinqerisht. Unë erda me qefin më të madhë. Edhe unë nuk naqa shumë. Unë jam shumë modest, faktikisht nuk... Pikërisht, tani nuk është shumë nga ato tipat që fletë, tani është nga ato tipat që kërcen, po tani unë sa pyetje do t'i bëj dhe ti sa përgjigje do mi kthesh mua. Dance studio jote, ose ku ti unë, se palestër nuk më pëlqen. Dance studio, po. Dance studio. Këtu, prej sa kohë është ke që e ke hapë? U bëna një 2 vjetë. 2 vjetë vetëm këtu? Po, 2 vjetë. Po, sa vite ke, zotrote, që e bën këtë... Një jetë që punë edhe për tjerët, në valisht. Është shumë e vërtet. Tani, punon për tjerët, e the shumë mirë. Ti je rasti i atyre lloj talenteve që nuk kanë studiuar shumë, apo e kam gabim? Unë po e them që s'kam mbaruar shkollën e baletit, nuk kam mbaruar akademin, kam mbaruar vetëm shkollën e rrugës. Kam kërcyer duke parë vetëm televizionin shqiptar dikur që ishte, që ipte i paretin, e ta dëgjojnë të gjithë. Shtronim kartonat ke liçeni dhe kërcenim, u bënim gjak. Pastaj ke pasur grup me Bledin e Four Kings-ave, që unë e përshëndes shumë, se tani bëhem dhe nostalgjike, unë me që kam ardhur këtu këtë tek ty. Me Gentin, me Nestin, Stinën e përshëndesin, po dhe atë shumë. Shoqëri të cilat me ulje ngritjet e veta kanë shkuar për para për ju të gjithë. Po, është shumë e drejt që ka ecur për para, sepse e kemi në gjak. Është në të vërtet një zhanër që nuk studiohet. Në një vënd nuk e studiojnë, apo ja? Po, tani ka ardhë koha që është bërë më profesionale. Shkollat e baletit ja shtetit, s'po them këtu, e njojnë tashmën si rrymë, si artë, edhe kanë futur pse jo dhe, edhe kanë bërë edhe filma të tjilë, që kërcejnë edhe klasik, kërcejnë, ja dhe muzika është, Timberland dhe së Carmen. Edhe
është futur si si zhanër, por bota dikur e kërcente rrugës siç e kërcenim neve dikur. Edhe pse neve nuk i shikonim atëherë. Është shumë e vërtetë. Tani un sot e kësaj dite u bëra 35 vjeç, se mund ta themi, nuk ka problem. Shikoj akoma si budallaqe çdo film që kanë epiqendër këto tematikat me street dance. Dhe me thënë drejten, kjo vjen prej nostalgjisë që kam prej teje dhe çunave të tjerë si puna jote që në atë kohë kërcenin këtë lloj muzike. Prekem, Sara, që edhe kur pash emisionin që më kishe përshëndetur, më bo mishi kokra kokra. Ti mos u bëhet mishi kokra kokra, sepse tani, për ato që këtë program që thot tani nuk e kam parë, duhet din që është një nga ata djemë që nuk hoqë dorë kur, duke cikur ka lindur për të bërë street dance, dhe pavarësisht se Shqipëria ka kaluar periudha ku ndoshta street dance-i nuk hanë të bukë, ti nuk dihet bëje që tjetër, ose nuk doje të bëje që tjetër përveç. Se kam thënë asnjëherë këtë, po ja që po e them, shokët e mi dikur, ke lagja ime, në 97 në shkonin vidhin granata, kurse unë dilja në një fushë dhe bëja break dance, dhe më kalonin plumbat kështu. Ata gjurë... Ka qenë, po, sepse ka qenë... Ka qenë koha atëhere. Koha lufta, po. Dhe gjithonin, ore, qa more sot, edhe unë që bëja break, zia që atë thoja. Në vita dhe zore dhe fsheja gjithmonë. Me gjitha të më tregoj pak si erdhi kjo gjë. Ndo shta kjo qenë dhe aqë i vogël, se unë të njohë që shumë të vogël, dhe që shumë i vogël ke qenë kështu. Nuk e di si ka lindur, si pasion. Ka pas kërcyre vlaj, ka qenë student edhe të kërcente dikur, kishtë të marë ca hapa dikur. Edhe unë i shikoja gjithmonë hapja e organis, aje që vinte vonë nga shkolla lartë, edhe kërcente, edhe aji ka qenë edhe shkoja e shikoja gjithmonë në një disko, ka qenë afër luksit, Zeus i qundat era, për gjitha ato të moshës tonë, për shumë dhe njojnë. Ka, luksin pa tjere. Edhe vla i iku ke e fejuara, unë i mora robat, edhe shkova një ditë ke disko, edhe të gjithë gocat që kërcenin me vlajin tim, pa, më thanë, ua, qimi, më thanë me shpi, se shkëlqime ka imi vlaj, edhe unë që kërceja njësoj si vlaj, dhe më thanë, edhe e përshëndese dhe vlajnë. Por ai nuk e ndoqi këtë rrugën tënde. Ja, nuk e ndoqi se iku martu dhe e la, kurse unë e vazhdoj. Ajo e poshtra e paska pas fare. Tani mirë, jeta jote ka pasur ulje ngritjet e veta, edhe unë dua t'i kujtojnë që këto. Bas asaj 97-ës që ti përmënde me ato plumbat, ashtu si shumë prej jush, përfshi këtu Nestin që më kujtohet që i thonë Stine sot, po ne e njojmë si Nesti. Nesti. Ikët emigruat, ja Shqipërisë. Po, ishte Nesti që më mori, se unë s'kisha shansë, shkoja, më bëri një garanci atyre. Po që stres ke kaluar për t'ikur, edhe ëndra ishte t'ikje në atë kohë, kurse sot se imaginon do t'ikësh besoj. Kam paguar 900 dolarë me sa mbajmënd për të marrë një vizë turistike, edhe thjesht për të parë Gjermaninë si që i shia në televizor. Nesti, dhe më thënë, u bo shkaku, sebeb, edhe që bezim lodha leket atyre që i mora biletën, i ka se ka qenë shumë keqë, nda Sara. Di që periudhë ka qenë, për mos, për një vetëm ne, di dhe ata që puna në njëkë. Edhe kur kam ikur, pastaj thashë, o zotë, atje u futa dhe një shkollë, Dance Corner, quhet e shkolla dhe sotë, e futa në një kurs bashkë me Nestin. Shikon që shkollën ja ku e ke bërë. Po, u futa atje dhe mora hapat e para për të bërë akoma më e mirë për koreograf. Si të merresh me këngëtarët, si të merresh me një amator, si të merresh me një beb. Ashtu? Si të merresh me të bësh kërcime. Pra ti e ke mësuar të gjitha këto që sot i mëson. Dhe nuk vjen nga hiçi që vjen një këngëtar dhe thot, tani dua të më mësosh se si unë të performoj në këtë videoklipin që kam me këtë stil këngë. Normalisht, sepse kam bërë videoklip dance, quhet atje, është zhanri. Videoklip dance, që ti të merresh domethënë me një amator këngëtare. Si mund të ndjek unë hapat e para për shembull, thot ajo, edhe unë çfarë mund t'i jap, nuk mund t'i jap lëvizje, sepse ajo është edhe mund t'i jap diçka më të thjeshtë, më sot në duart e tua kanë kaluar në duart e tua në kuptimin tek ty kanë ardhur shumë artistë. Shumë artistë. Dhe ti ke punuar me artistët më të mëdhenj që ka Shqipëria. Po, faktikisht është fat për mua, vend që un kam punuar shumë. Tani ti je këtu me gjithë ata breza që të ndjekin dhe kërcejnë falte. Sa breza ke kaluar në përduar?
Shumë breza që i shikoj tani edhe në për televizion, ha? I shikoj në televizion, s'ka rëndësi se ku. Edhe jam krenar që i shikoj, edhe pse... Ka nga ata që e kanë harruar ta mbrama, të lutem. Nga ato që bëjnë shikoj se lale, ata mbrama ke dalë. Nese, kanë kaluar shumë breza, unë jam shumë i kënaqur, edhe faleminderit që keni qenë shumë të vëmendshëm me tani, edhe pse nga një herë bërtas, por... Se bërte? Jam shumë i rrept, kështu. Kam shok, a kuptoj. Jo, jam shumë i rrept sidomos me kursantët e rinj, se unë normalisht i marr kursant, regjistrohen, i çoj pak sa përmirësohen, shikoj që kanë brumë dhe i ndaj veç. I bëj pjesë të grupit tim që të marrin pjesë në mbrëkampionat. Si e menaxhon këtë pjesën, sa është një çike vështirë, se ai që gjithë duan të jenë më të mirë, pavarësisht se nuk janë. Ai brumi që thua që ti shikon, ai tjetri që nuk e ka, nuk e shikon që se ka këtë brumë, ose edhe nëse nuk e ka, nuk e lë egoja për t'ia pranuar vetes këtë. Ke edhe ato që duan, ke edhe ato që s'duan, për shembull, kam në grup njerëz që thonë, Lale, se mos ma thuj para tjerëve që kam këtu gabimin. Kur nuk e cëmë për para, absolutisht. Edhe mund kanë bërtitur dikur shumë nga koreografet, që o, e bon e keqë, apo si qështek. Po prapo, unë them që, unë e menaxhoj këshu, i flas me debutën në fillim, ja demonstroj vetë, edhe i them, të pëlqen? Po, kur e kërcen, është diçka tjetër pastaj. E shiko se s'po më pëlqen mu kjo. Duhet arrish me punë, me punë arrijë, gjithë kjo. Jo, hajde, se shikojmë shumë filma neve, the edhe ti, po kujtojnë se bëjmë vetëm një herë para pasqyrës kërcimin, por tani duhet punë. Duhet punë, e vërtetë, dhe punë e palodhur, jo, dhe ato filmat e tregojnë këtë gjë, nuk është se tregojnë në një gjë. 6 muaj përpara që bëjnë merren me koreografi, me aktrimin, me gjitha, në shëgjirim, normalisht. Kjo bluza që nge shumë e bukur. Shumë faleminderit, është pjesë e linjës time Tap Dance Design, më falë asë për i bërë reklam. Jo, s'ka gjë, ti bësh reklam sa duash, po tani... Tani unë ty të kam shok, ti të bësh reklam sa të duash në programin tim, sepse tani e para kjo gjëja shumë e bukur, e dyta ti këto i sjell mund t'i blej njerëzit? Po, kush të doj mund t'a porosisi, mund thot, shiko se unë dua një bluzë, po se dua me Tap Dance Design, e dua këtë design tjetër, mund t'ma bësh edhe unë e porosis direkt, e bëj, pse jo. Normalisht kuptoj. Vetëm bluzat kësaj natyre, çfarë gjëra të tjera ofron? Ishte ka kapele gjëra apo jo? Jo, edhe me kapuça, kapele, shalla, çdo lloj gjëje. Vetëm syze jo. Të gjitha Tap Dance Design, po. Okej. Okay. Morët vesh kështu. Po deshët veshje street dance. Edhe ato këta mbrama, skeni nga shkoni Lala. Këtu po tani unë do ta nis nga gocat e grupit, sepse ajo që më bën përshtypje mua më shumë është kur gocat kërcejnë street dance. Nuk besoj që pasioni i gocave dhe çunave është njësoj. Normalisht që është njësoj, sepse gocat janë më të shkafta, mund ta them. Unë kam më shumë goca se sa çuna. Okej, okay, domethënë kam mund të gabuar këtë informacion. Mirë, shumë mirë. Tani ti ishe ajo që kishe buskuqin më të bukur në botë, ajde këtu se dhe e bukur jeti, sa ajo s'qen ka që fare ajo atë. Nisa shëmtuar që qen ka e. Si e kemi të? Jesi. Sa vite ke ti që kërcen? Unë nuk kam shumë, po 3 muaj ose 4. 3 muaj, do me thënë një e talentuar dhe pik. Pra ndaj të kam arë tani një grupi vetë. Tani, po këtu gocën me busqeshjen ka që të bukur, ku e ke gjithë? Isha në Bajram Curë, se është nga Tropoja. A, po pra ndaj është ka që bukur, Tropojanet janë shumë të bukra në fakt. Po, ti ke lindur në Tropoja? Jo, në Tiranë kam lindur. Po pse të thotë Tropojane? From Tropoja, si... Ja me origjinë, do është. Jemi origjinë, mirë. Shumë mirë, sa ke ti që kërë? Kam qënë klasë 5, që kam qënë shko baleti, por e lash në nën vjeqare dhe tani jam gjimnaz dhe merë me i pop. Jam fut, ka rreth 7 muaj që jam të po prindi që tha si ma lef shkollën e baletit për strip dance, apo nuk tha jo, s'ta gjës, i pëlqe më shumë kjo. Se e shifni tani me shumë? Jo. Gjithë sa e që ju pyet, si të këteni njërë së të të shikur? Dhe mos të në i gjë që s'duhet. Po ti goca si e ke? Elena. Lena? Elena. Elena, ta gëzosh, sa vjeqë? 16. 16 vjeqë, a? Sa ke që kërcen?
Kam afër si 6-7 muaj. 6-7 muaj. Po, shumë e çuditshme se si keni kaq pak kohë që e bëni këtë gjë, edhe këtu prap Merita është e tanit, besoj. Që në kaq pak kohë kërceni kaq bukur se ne i pam lëvizjet. Kurse ti që rri kështu si frym lale, ti do të kesh kohë. Ja. Fakt kam shumë kohë. Unë me cirk, jam akrobat e cirkut kombëtar. Ah, okay, mirë, kjo ndihmon më shumë. Por mendimin e tanit dhe talentin e tanit bëjmë ndërthurje dhe dalin performanca shumë bukur. Titan Brama, nuk e di, po mua çunat nga Gjakova me origjin, më kanë pëlqyer gjithmonë shumë. Kemi pasi shok ne që me origjin ka qenë nga Gjakova. Mirë. Atëherë unë çum Albian Kumnova, siç e thash vjen nga Gjakova. Kam filluar atje, jam marr 10 vite me Latinë. Pastaj kam panë. Po, pastaj kam panë televizor Titan Brama, edhe nuk rezistova dot. Erdha dhe kam 6 vite që punoj. Edhe du si prej. 6 vjet kemi bashkë. Po. 6 vjet. Mbështet shumë, jashtëzakonisht. Jo nganjëherë, po gjithmonë. Bështet jashtë mase. Po mirë, sa vjeç je? Unë e 25. 25, dhe ke ardhur 19 vjeç, apo jo? Po familia ishte dakord për këtë zgjedhje që bëre? Ishte dakord se desha, dhe më thonë, më të avancume. Dhe më thonë, tregu shqiptar është më e avancum. A, se sa në para dhe ka, thash desha ta përboj. A kuptoj edhe ja që më heci mirë, kam mbështetjen e tanit edhe kështu që vazhdoj. Po mirë, ke mbështetjen, po tani ka dhe punë, do të thotë që përkthehet edhe në para. Po. Si do mbijetoje në Tiranë, nëse normalisht. Po, njëjtën kohë punoj edhe punë tjetër, kam punuar kamarier. Pastaj fillova zanat, parukier edhe tani mirë me parukier edhe me kërcim. Pas ke gjithë këto merita kryesore është që ti nuk e pasur problem që ti bësh të gjitha. Dhe njeriu duhet të provojë, të uli kokën dhe të bëjë të gjitha, dhe kamarierin siç e. Ajo. Edhe parukierin. Ti bëj gjërat vetë. Kështu që bravo. Kemi gjithmonë kjo është. Jo, dhe po ti kesh prindrit, njeriu duhet të ketë vetë. Ne kemi si shprehje kështu, e kupton, duhet vetë ikim para. Shumë faleminderit. Mos u largu kaj shumë o burë. Ua, po afro, se po futem në mesmo, na, ta provoj si më rikjo. Nëse ma se më rikjo më mirë. Nuk rikjo më mirë, s'ka problem. Nuk e shof dot se kam kompjuter. Zogu, që nke i vogën? Që 9 vjeç ke ardhur këtë anë, po. Sa vjeç je tani? 16. Ashtu, a? Po. Dhe gja, po, jo, ja vrar apo? Jo. Është një ndër nga kërcimtarët më të mirë që kam. Kishte sfidën e radhës në Selanik. Edhe gati dolën në finale. Konkurova. Edhe u kënaqe që foli presori kështu për ty. Si e thrisni tani, presor apo jo? Presor apo tani? Profe. Bravo. Unë jam shumë e lumtur që shoku im Titan Brama sot është profe, se ti nuk e kupton këtë pjesë, do ta kuptosh një ditë. Sa vjeç je? 16. Pse ke turp ti? Jo, s'ka ndu, vje për qesh. Po pse ti e për qesh ti? Se di, shofin gjithë. Të shofin gjithë? S'ke dhe në njerë intervistje? Ja. Po mirë, shtë duhet du t'ja përsh intervistë, a kërcen ti? Po. Po kjo duhet du t'kërcesh, e pra. Po mirë, sot për shumbull, juve ishit gjithë si grup në videoklipin e Gjuste Vullajt për shumbull. Të një këngëtare se qërën si ka. Kjo është një punë që ndoshta e bëni zakonisht me personazhet e njohur apo jo? Po, normal. Ti e kishe për të parë apo ke për të ardhur? Jo, kështu videoklipe kam bë. Dhe më përpara. E pse me ato nuk vjen për të qesh ti dhe mua me mua po? Ha? Çka kanë ato që nuk vjen për të qesh që me mua vjen për të qesh ti, ha? Je. Ka qi ngacmoj unë do tani, ore kjo është çuditshme. S'ka që është kështu. Pse sa? Kursant. Mirë, tashim të regonin qik edhe si është e përbërë dita juaj, do me dhe sa orë në ditë keni punë me tanin dhe sa konë nuk ja shifni sërratin profes? Masë shkollë, në ora 1-2, asaj vetëm tu. Do me dhe një dita juaj është e përë me profen, nuk ka. S'kini ku shkonë? Jemi si familje. Si familje. Thank you.
Tani sigurisht që emisionin do ta mbyll shumë e kënaqur. Dgjoj, kjo kapitja thash s'mri mua, po kjo rrika shumë mirë me shkoka me veshjen. Tani si menaxhon? Sa ke gjithsej tani që ti i ke pjesë të trupës tënde, domethënë pjesë të trupës i kam 20 veta çuna goca. 20 persona. 20 persona dhe sa e vështirë është që të gjithë këta nesër pas nesër, sot janë në një mosh, kur sa kohë janë 15, 16, 17, 18, besoj që dhe prindrit janë shumë të kënaqur që fëmijët e tyre kanë një pasion dhe po ndjekin një pasion më mirë se sa si është bërë bota përjashtme, po me drogë, me gjërat e natyrës. Shumë më mirë të vinë, po, shumë më mirë të vinë dhe të kenë një pasion dhe ta shpalosin këtu. Por më vonë, për të ardhmen e tyre, sa është e vështirë në Shqipëri të jesh një street dance ose një balerin në përgjithësi për të fituar parat, për ta përballuar jetën? Sepse për ty të parin, që sot nuk e ke këtë problem, dikur me siguri e ke pasur. Normalisht, unë e kam nisë, unë jam i brezi që e kam bërë pa kokur interesi, e kam bërë vetëm për qefin tim, shikoja, si që të thash, njerë rralë dhe ipte i të paret në vëndin tonë, atë shikoja, edhe kam bërë pa asgjë. Edhe shumë vonë kam filluar edhe të paguem, kur u ktheva nga Gjermania kam filluar të paguem. Por është shumë e vështirë këtu sepse nuk ka kompeticione, nuk ka kampionate, nuk ka spektaklen konkurimi këtu në Shqipëri. Sepse kam përshtypjen që ka vetëm një emër dhe ky është ta mbrama, nuk ka. No, pa, po jo, këtë e them me ka shumë grupe koreograf fantazm që dalin dhe thonë jam më të mirët. Po janë. Sa nuk e kam ka fantazma sa dush, po. Nese, un jam modest prap. Jo, mirë nese, po pse këto nuk, sepse kjo puna e këti zhanri, baleti, përbalet vetëm, si që theme, me kompeticione, përbalet vetëm duke bërë konkurse. Kështu e bën bota. Shumë shpejt. Grupet përbalen me njëri tjetërin dhe del më i mirë. Shumë shpejt, neve kemi hapur. U janë këta? Neve kemi hapur shoqatën me Big Bastën, me Sid Tarifën, me Hedën, Rezin, shoqata Association, Hip Hop Association, edhe, po ajo atje është. Dhe tani certifikat regjistrimi. Shteti se jemi shoqata Hip Hopit. Edhe kemi të drejtën të organizojmë edhe pse jo, Hip Hop Nation, Hip Hop, gjdo gjë që përfitet për Hip Hop. Konkurse. Konkurset komplete kemi të drejtën. Me gjitha të, po më thoshe tani që ta mbyllim që keni një kompeticion që të e bërë në Gjermani. Hanover, po, është Dance to You, edhe aty marim pjesë 80 grupe, është shumë e vështira. 80 grupe nga e gjithë bota, apo jo, nga gjithë Gjermania, gjithë Gjermania, kur unë personalisht, aty gjdo kërë... Se juve jeni që jeni shqiptarë? Gjërë se janë Gjermani. Po sepse nuk i ka interesuar ndë njërit. Mu që më intereson, unë do shkoj. Më intereson edhe pse jo. Gjdo koreografi gjithë grupeve do japi nga një orë mësimi për grupet e tjera. Mirë, ti ke kontaktet, ke lidhjet. Po normalisht, unë kam jetuar 4 vjetë, 5 vjetë atje dhe është shansë për mund të marrin pjesë edhe ti tregoj grupit edhe gjithë shqiptarve se qa bëhet jashtë shtetit. Sepse është krijuar ajo ideja, sfida, budalliqeve që thonë, shiko, unë jam më i miri, ke plot. Që e disa herë më kanë shajt. Shumë veta, jo një, po shumë veta. Edhe unë prap kam bërë. Çto më thon të kanë shajt? Që nga veshja, ça vesha i si qysh tek. Po mirë. Asë më men pantallonat të çame me arna. Që atëre. Unë kam rrezikuar gjithmonë. Që me kombinoshet, dikur që kanë dalë shumë mod tani. E, i kemi veshur më përpara. Në 97-ën. Në 97-ën. E mamën që... Më pëlqen kur them këtë në 97-ën, se ka filluar është këthyre në... si në batut. O, u, akoma me ato mua betet e 97-ës ti? Po, po. Ne brezi 97-ës, ishim nona. Na merë një të keqen. Falem derit, ka që kishim për këtë program, bye bye. Falem derit, sara.